Të gjithë qytetarët, kartat dhe pasaportat e të cilve kanë skaduar, do të mund të ushtrojnë të drejtën e votës më 14 maj. Ishte ministri i Brendshëm Bledi Çuçi, i cili bëri me dije vendimin e kësaj të enteje të Këshillit të Ministrave, me qëllim lehtësimin e procesit të votimit, në konsultim dhe me partitë politike. Është një shtyrë që vjen si rezultat i një konsultimi me KQZ-n që mbart shqetësimet e partive politike, duke parë numrin e madh të dokumentave të identitetit që skadojnë në datën apo kanë skaduar apo skadojnë deri në datën 14 maj, vendosëm që të shtymë mafatin dhe në këtë mënyrë të gjithë shtetasit mund të votojnë në datën 14 maj pavarësisht se dokumenti i tyre identitetit ka skaduar. Çuçi u ndal te kompania publike Identitek, e cila nga kurriku do të marrë në dorë prodhimin e mjeteve të identifikimit e do të jetë në pronësi të Ministrisë së Brendshme me një kapital fillestar prej 20 milion lekësh, ndonse nuk dha detaje nëse do të ketë ulje çmimi për qytetarët. Çështja e çmimit është një çështje që vendoset dhe jemi shumë fleksibël për të vendosur çmimet edhe për të ndryshuar çmimet, sesa më përpara kur fiksohemi një kontratë caktuar që miratohet me ligj dhe do duhet që të ndryshojë ligjin të përveç se të negocioje me kompaninë, duhet të ndryshojë ligjin. Kështu që jemi shumë fleksibël, por jo domosdoshmërisht do kjo lidhet me ndryshimin e ligjit. Pa diskutim për dokumentin e identitetit do shohim hapësirat tona për të ja lehtësuar në maksimum shtetasve. Çuçi njoftoi dhe vendimin e qeverisë për miratimin e strukturës së re të policisë, ku mohoi që rifillimi i procesit të vetingut për 300 drejtues të ketë lidhje me zgjedhjet lokale të 14 majit.